Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Elhamdulillahi Rabbil Alemin Vessalatu vessalamu ala Rasulina Muhammedin Wa ala alihi wa sahbihi ajmein Falemdrimet, lavdrimet dhe gjitha adhurimet I takojnë Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu Krijuesit të gjithësis, Zotit të botrave Ate e falendrojmë dhe vetëm prej ti falje, mëshirë, rëndim, uzëzim dhe gjitha të mirat I kërkojmë Salavatet dhe selamet ja qenë për nga merit ton të dashër Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes të ti të pastër, shokve të ti dhe gjithve atire të cilet kanë ndjekur rrugën e ti, janë duke ndjekur edhe ndjekin edhe më të tje deri në ditën e gjikimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar teleshikues, më veç e dim se jemi në muajin e Ramazanit, në muajin e bekuar, në muajin për të cilën Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu Në ka nderuar me këtë muaj, andaj edhe kërkon nga ne që të japim kontributin ton dhe të fitojmë atë të cilën Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu ka garantuar për besimtarët, për njerëzit të cilët kanë emëruar veten e tyre si besimtar dhe kështu që në përmes këti muaj me adhurimet tona, me ibadetet tona të arrim devoçmërinë apo shkallën më të lartë të devoçmërisë për të cilën me të vërtet njeriu ka nevojë që ta fitojë si cilësi për veten e tij në këtë botë, por edhe në botën tjetër të ahiretit. Andaj, në pika të shkurtura, dëshiroj që të përmendi disa objektiva të muajit të Ramazanit për të cilët duhet të jetë detyrë parsore e çdo njërit prej nesh që në këtë muaj të Ramazanit dim se çfarë të kërkojmë. Pasi e dim se pejgamberi alayhisalatu wassalam këtë muaj të bekuar e ka ndarë në tri pjesë, ku ka thënë që pjesa e parë e muajit të Ramazanit, 10 ditë që i pari këtij muaji të Ramazanit janë ditë për të cilën Allahu xhallashan wa xalla jalaluhu lëshon mëshirën e tij, lëshon rahmetin e tij tek njerëzit, tek besimtarët. 10 ditë që i mesit është janë ditët e faljes. Që Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu i falë besimtarët, ndërsa 10 ditë që i fundit është shpëtim prej zjarëmit të gjehenemit. Andaj, është mundësia që neve si besimtarë, si musliman, që në këto 10 ditë që të parë të Ramazanit, të fitojmë mëshirën, rahmetin e Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu, e atë që e ka prekë mëshira Allahut nuk ka dishim se Allahu Azza wa Gjellë ka me e falë pastaj, Ata që e falë Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu, shpërblimi për të pra në fund do tjetë shpëtimi nga zjarëmi i gjehenemi. Andaj, objektivat dhe detyrat të cilët neve duhet që të forcohemi apo të sinojmë që të punojmë në këtë muaj të Ramazanit dhe si çdo muaj të qjerë më hershëm, por për të qenë ki muaj pak më ndryshe nga të qjerët apo nga vitet e kaluara, neve duhet që të fokusohemi në disa punë, në disa detyra, në disa objektiva për të cilët nëse dëshirojmë që me të vërtet nga ki muaj të dalim të falur nga Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu. Të ndëruar vlezër dhe motra, muaj i Ramazanit është një muaj i bekuar, është një muaj i shpëtimit, është një muaj që edhe njeriu mund të edhe të fëndoset, andaj dietarët kanë thanë është si një deti, i cili në det shpëtoi Musaj a.s. bashkë me ithtarët e ti, duke i kërkuar sebepet dhe shkaqet, mirë për në të njëjtin det u shkatrua dhe u fëndos faroni me ithtarët e ti, andaj ti duhet të përcaktohesh, do të jesh në anën apo në grupin e Musaj a.s. dhe ithtarëve të ti, që në këtë muaj të Ramazanit ta shfrytëzosh për të shpëtuar nga fundosin dhe nga problemet aktualet të cilët njerëzit i kanë janë duke u ballafaquar apo do të jesh në grupin e atyre të cilët nuk do t'ja marrësh me seriozitet
rëndësinë dhe vlerën e këtij muaji të Ramazanit dhe që mund të shkatërrohesh vallahi nëse ti me të vërtetë këtë muaj e kalon pa adhurim, pa ibadete dhe pa ikrir detyrat të cilën Allahu xhalleshanu xhalla xhelalu na ka i obliguar në këtë muaj. Andaj merr një listë dhe shënoje pra se çfarë kërkon nga Allahu xhalleshanu xhalla xhelaluhu në këtë muaj të Ramazanit. Andaj përmendi pikat nga cilët gjunahe dhe mëkatet ti dëshiron të pendohesh nga se falja dhe mëshira Allahu xhalleshanu xhalla xhelaluhu në këtë muaj është shumë e madhe. Andaj përcaktohen cilat mëkate që ti vet i din se çfarë ke punuar dhe e ke hidhruar Allahun xhalleshanu xhalla xhelaluhu, pra është muaj që të jepet një mundësi e pajtimit me Allahun azza wa xal, nëse na jemi njerëz dhe mund të gabojmë dhe bëjmë gabime gjatë tërë muajve të tjerë, andaj në këtë muaj të jepet mundësia që të pajtohesh me Allahun xhalleshanu xhalla xhelaluhu. Edhe gjithë këtë mirësi ti mund të arrish nëpërmes agjerimit, nëpërmes namazit, nëpërmes leximit të Kuranit, nëpërmes sadakas, nëpërmes gjërave të cilët ti mund që ti afrosh familjes tënde, njerëzve të cilët kanë nevojë, raportet familjare parafisnore dhe kështu me radhë. Prandaj ti dhe agjerimi me vendosje vetes tënde, a do të abstenojsh, a do të largohesh vetëm nga hëngrimi dhe pimja, apo duhet të largohesh edhe nga përgojimi, nga shpifja, nga të gjitha veset e këqija të cilën Allahu xhalleshanu xhalla xhelaluhu kërkon prej nesh, pra si agjërues të jemi. Pastaj ti me namazin tënd vendos dhe përcaktoja namazet, a do t'i falish vetë në shtëpi apo do t'i falish me xhamat në xhami, mundohu që çdo namaz në këtë muaj të Ramazanit, pra të shkosh në xhami, ta falish me xhamat dhe të bësh shprehi që pastaj edhe pas Ramazanit të gjithë namazet tjera t'i falish me xhamat, nëse kjo ka vlerë dhe është e dobishme tek Allahu xhalleshanu xhalla xhelalu. Pastaj të nderuar, ti edhe leximi i Kuranit duhet ta kuptosh se muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit dhe Allahu xhalleshanu xhalla xhelalu këtë muaj të bekuar që ja ka dhënë gjithë këtë gradë të lartë dhe vlerë të madhe, duhet ta di se është për shkak të Kuranit. Andaj ti dhe Kurani, sa na merremi me leximin e Kuranit, sa na punojmë me Kuranin tani, sa mësojmë përmendshëm nga Kurani, sa mundohemi të meditojmë edhe të hyjmë në komentin e Kuranit, këto janë këto çështje të cilat ti duhet pra të përcaktohesh me punën ti dhe leximi i Kuranit, nga se wallahi Allahu xhalleshanu wa xhalla xhelalu i ka dhënë vlerë tepër pra Ramazanin e ka ngrit për shkak se në këtë muaj ka zbrit Kurani. Pastaj të nderuar, duhet ta bësh edhe një objektiv tjetër. Ti dhe sadakaja, si do të jesh me punën e sadakas, sa do të ndihmosh njerëzit të cilët kanë nevojë, nga se agjërimi është edhe një prej shkaqeve të cilët neve duhet ta ndjejmë veten tonë kur jemi duke agjëruar dhe ta shohim se çfarë do të thotë të mos kesh me hangër dhe me pi. Andaj shtohet dhe motivohet dëshira për të ndihmuar ata të cilët s'kanë dhe ata të cilët janë të nevojshëm. Objektiva tjetër të cilët duhet të jetë ne dhe farefisi, bërja pra vetes tënde të obliguar që të vizitosh çdo ditë, pra apo të thirrish në iftar njerëzit të cilët i ke nga familja, nga të afërmit, edhe kështu pra do ta kalosh këtë muaj si është e mabukur. Pastaj si objektiv tjetër duhet ta kemi edhe këtë të nderuar, të shohim pra thirrjen në Islam. Ne si musliman pra po alhamdulillah duhet falemendrojmë Allahun xhalleshanu xhalla xhelaluhu pra që na ka bërë musliman, na ka udhëzuar në këtë din, por mos të kënaqemi vetëm me këtë. Andaj duhet të bëjmë thirrje dhe atyre të cilët i duam na, ju a duam të mirën, që mësojmë Islamin, që mësojmë gjërat pozitive të cilët i kërkon ky Islam, dhe kështu pra bashkërisht pra të jetojmë një jetë sa më të mirë dhe sa më të lumtur. Pra Ramazani është një ofertë që na thret neve që ta mësojmë, ta kuptojmë jetën tonë ashtu siç duhet dhe sa ashtu si është e më smirti. Prandaj të nderuar dhe të respektuar vëllezër dhe motra, duhet të kuptojmë edhe diçka tjetër. Pengesat më të mëdha të cilët sot njerëzit i kanë për mos të shfrytëzuar këtë muaj, nga se ka ndodhur ndoshta në vitin e kaluar nuk kemi punuar aq sa duhet dhe nuk kemi qenë aktiv aq sa duhet në muajin e Ramazanit, dhe sigurisht se jemi penduar në fund, kemi thënë ah sikur
të na jepet mundësia në Ramazanin tjetër dhe të bëj këtë dhe këtë dhe këtë. Pra, ja që Allahu Azza wa Jall të dashtim edhe të mundësoj që të arish edhe këtë muaj të Ramazanit, andaj kri ato detira dhe ato obligime, ato gjërat të cilët ti ndoshta ma herën e viteve të kaluara nuk i ke praktikuar, mundohu që tani të arish. Andaj, mos u merë me gjërat të cilët të humbin kohën në këtë muaj, e që janë si serialet filmike të cilët shumë njerëz e humbin kohën në këtë, duke mos i dhanë përparësim leximit të Kuranit, faljes së namazit apo punëve të tjera të mira, dhe çështja tjetër të cilët vërtet njerëzit u humb kohën në tepër është puna e telefonit, i cili vërtet shumë veçanërisht të rinjët tanë, duke u marrë me aplikacione të ndryshme të cilët gjenden në telefon, ata humbin kohën dhe nuk arrin që të shfrytëzojnë pra muajin e bekuar të Ramazanit. Mundoheni që sa më shumë ti në këtë muaj, kërkoni falje tek Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu, bëni istighfar dhe përmendni Allahun Azza ve Xhel sa më tepër. Kërkoni xhenetin Allahu Xhelleshanu ve Xhelle Xhelalu dhe kërkoni pra që të shpëtoni nga zjarmi i xhenemit, nga se me të vërtet këto janë gjëra të cilat ne kemi nevojë më shumë ti e Allahu Subhanahu ve Teala na ka mundsuar që nëpërmes këtij muaji të Ramazanit fitojmë rahmetin dhe mëshirën e Allahut Azza wa Jall, siç thamë në fillim, të fal, na fal Allahu Azza wa Jall dhe të na shpëton nga zjarmi i xhenemit dhe ne me këtë muaj pra mund ta konsiderojmë si një shkollë apo si një kurs të cilët njeriu mund të arrijë ta mësoj veten e tij, ta edukoj veten e tij që pastaj edhe në vitet e tjera apo në muajt e tjerë të jetoj ashtu siç duhet si musliman. Ramazani është me të vërtetë një kurs i mirë, është një shkollë e mirë për të gjithë njerëzimin që ata të arrijnë sukses dhe të edukohen ashtu siç duhet dhe të jenë dobishëm për veten edhe për të tjerët. Lutim Allahun Azza wa Jall që të gjitha adhurimet dhe ibadetet të cilat jemi duke i bërë në muajin e Ramazanit, Allahu të na i pranoj. Lutim Allahun Xhella Shanu ve Xhella Xhelalu që ta kalojmë këtë muaj ashtu duke pat energji, vullnet që sa më tepër të jemi aktiv dhe të shfrytëzojmë këtë muaj ashtu si duhet. Allahu na udhëzoft, Allahu na drejtoft, ndëgjohemi inshallah edhe në emisionet të tjera.